Ok. Dash, tip, am, se përmendojnë që po irritohen kaq lehtë të banorët prej Suadës. Pasi që e dim që nuk është debati i pari është prej Suadës. Kemi pas debat Suada me Kiqën, kemi pas me Dodën, e cila ka rezultu me përjashtim Dodës. A ka ndiku kjo edhe të raportet e banorëve tjerë? Unë mendoj Suada mira vetës mas. Që okay. Mësë me kalu gjithë debat në dhunë. Po mësë të morën me shako, po kisha thonë që le të sulmon edhe Suada, sa të pak mësot si cili hajtë se po i goda Suada. Në po kuptonë se... Se... Asëm nuk e kuptova, qka do ashtë me thunë, jo, ju të do ashtë me nëzit dhunë? Nuk jam të nëzit dhunë. Veç pak, veç pak. Po e kanë morën, dhe gjëmë, e kanë, une isha të e folë për cilët që i poshë me Sadës. Nëse e ki fjallën këshu për mi godit me debate, me sanë, jo, jo, veç pak. Jo, se pe kuptaj që nuk e patin në njërë fizike. Nëse gjëmon, do ashtë i visu shpremi, do me thonë që mos talun vish rolin e viktimës, po... E viktimës, po letë sulmon edhe kjo. A nuk është të sulmu mjaftushëm Suada? Jo, dhe gjem, jo sulm, se ta është për shumë... Nuk jam të folë për sulm fizik, ta më punë, atë jutëm të te kalion për pjesë. Ta gjithmonë kandidat e shojnë që sot, do të më thonë, nëzit dhe bote, po. Amo kandidat tjerë pu i gjunë me dhunë, faktikisht me goditje. Me dhunë fizike? Si shemë, me dhunë fizike. Po. E qka për do më kjo thonë me ta? Kjo gjithmonë e lumë viktimë të tërheket. Po, le ta tregonë edhe kjo forcën e vetë, paka po, shumë... Po, edhe të mshelim me misionin krejt, a ne të shkojnë në borë. Mësë mëson edhe kandidatje, se dhe... Jo, të lutna, Suada mësë ngo dashin, mësë sulma fizike shkërkot, të lutna. As njoni për banorëva të dash. Po, për ndryshe dhe të vazhdem prapë Suada, nëse lumë viktimin, dhe të vazhdem prapë tjetër dhe të sulmaj. Po, rrasesh ka ndo dhe ka ndo. Nëse se ka ndo, dikush... Suada nëse kretin të e sulmoa, nuk duhet kjo me ndru pak qasjen me banorët? Po, mëse ka gjithë formën Suada thjesht, kush e godet me dalë prej... Leta ndrojnë, do shta, po leta ndrojnë edhe banorët e tjerë e lojen, mos bin pjesë e përvokime. Viktime e Suadës. Se për ndryshe nëse si kishin ndo askush, kish godit Leola dhe i shra me dalë prej emisionit. Kështë që ishin bo dy persona që Suadave që i largaj. Okej. Angelo? Stop dhunës, sepse kam qenë vetë pjesë. Po folë prej përvojës. Po pra, prej përvojës, po thënë stop dhunës, nuk janë gjërat bukra këto. Nuk janë gjërat bukra. Të mundohen të tregojnë, por në një pikë pamje më jep që këto kanë diçka. Kanë diçka jashtë. Me aq sa po kuptojnë kanë diçka nga jashtë, që arrin në këto debatet vetëm këto të dyja. Diçka brenda këtyre, se ditën e. Mirë. Banor, ndoni me shtu diçka? Eno, Fatmir, Grek, cili do? Kur ka ardhë Lola fillimisht, ne gjithë kemi menduar përfshirë dhe mua që duke sjell baklavane, duke sjell arushim, ne trosh mua beti kemi menduar se këto dyja mund të kemë pasi mashkull për jashta. Jo, unë s'ka mendu. Jo. Unë e kam menduar, gjestit që bërë, mas edhe jam ka bimë, po unë këte gje kam menduar. Ta një shëdrejta ime të mendoj qëfar të duam. Mirë, pa marë parasysh se qka ka ndodhë jashtë... Shumica. Pa marë parasysh se qka ka ndodhë jashtë me Suadës edhe Lolës, nëse veç ka ndodhë diçka, ose nëse ndodhë diçka brenda shpis, nuk ishim pas qef momi u pa në asë situata. Të lutem, keni kujdas, sepse jeni shumë ofër për jashtimit me kësiloj gjeste. Mundeni me debatu, debatet janë shumë legjitime, mundeni me debatu të nditën, të natën. Mos ofendoni, edhe mos bëni presione që vinë deri të dhuna, ju lutem. Kalojmë të një tem tjetër, po për këta po du me e thirë Rinesën në dhomën e kuqe. Kemi me pa një klip bashkë. Thank you.
Rinesa, po më dëgjon? Po. Rinesa,